Veprimet që do t'i krye gjatë operacionit ka për t'i parë vetëm për mes ekranit. Kështu kirurgu me famë botërore Diego Gonzalez-Rivas po i bën disa operime falas në kirurgjin torakale në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Për mes metodës së ti të quajtur invazioni minimal, spanjolli eviton prerjet në rastet e tumoreve në mushkri. Operimi bëhet për mes një vrimet të vogël, pa pasur fare nevoj të hapet vendi kundër hyët. Këtë teknik e kam kryuar 9 vjetë më parë dhe tash po praktikohet anën banë botës sepse është mënyrë shumë më efikase e operimit. Kjo pasi lehtësim për familjarët e pacientve. Pacientave edhe familjeve, sepse në shkup kushtën pak ma shtrajt këshërim, ndërsa këtu është falas. Vizita themeluesit dhe drejtuesit të qendrës më të madhe të rakale në botë asaj në Shanghai, po mirë pritet edhe nga kolegët e ti i Kosovarë. Shumë është e letë për pacientin, e shkurton kozë gjatje në qëndrimit klinik, i ndalë dhimbje, ndalë gjakderdhje. Bile kjo praktik, do të mësohet edhe nga mjekët e QKUK-s. Ne do të shkojmë të profesorit gjithë, klinika jonë, kirurg tanë, do të shkojmë në trajnime dhe kjo metode punës do të jetë këto në vonë e aplikueshme si metode standarde. Spanjolli në ditët në vazhdim do të vizitoj edhe disa qendra tjera të Ballkanit me të njëjtin qëllim.